Për marveshje në arritur në Bruxelles, kanë reaguar me kritika partit opozitare në Kosovë. Pas marveshjes të nënshkrua në Bruxelles mes paljeve të Kosovës dhe asaj të Serbis për qështje në targave, kanë reaguar dhe partit opozitare në vend. Partia Demokratike Kosovës marveshjën arritur në Bruxelles e vlerësën në regres për Kosovën që e forcan më shumë pozicionin e Serbis largimi i forcave speciale të policisë të Kosovës dhe rikthimi i këforit, duke marë përsi për dëtyra të rendit publik dhe kontrolit të kufirit që i takojnë policisë, përbën një këthim prapa për institucionet tona të pavarura shtetërore dhe dëmton rolin kushtetues të policisë të Kosovës. Ky zhvillim përbën një njëll në imajin dërkomtar të Kosovës si shtet i konsoliduar i pavarur dhe sovran. Si pas për dëkës duke pranuar një tërheqet të sinkronizuar të policisë të Kosovës dhe barrikaduazve, që kanë vepruar në këndërshti me ligjin. Qeveria aktuale de facto i ka konsideruar ata si të barabart, duke në përkëmbër kështu dinjetetin e autoriteteve tona shtetërore të sigurisë. Duke përkraur marveshin e targave mes dy vendeve, Lidhja Demokratike e Kosovës e kundështën fuqishëm barazimi që është bërë policisë e Kosovës me barrikaduesit. Ndonë se vlerësoj maritje në barazis në trajtimin e targave e kundërshtojnë fuqishën barazimin e pa precedent dhe me pasoja a pa gjata që qeveria e Republikës e Kosovës i bëri porcave të siguris e liqëmëris me barikadat e sponsorizuara nga Serbia. Qeveria e Kosovës për her të parë barazoj njësin speciale policore me barikaduesit e jashtë I bëri pra pal, pal me të cilën për teritorin e vetë duhet të meret vesh me Serbinë. Ndërsa lideri AKS Ramush Haradinaj ka kërkuar nga kryeministri kurti që sa më parë të publikohet teksti i marveshjes. Kërkojmë nga qeveria e Kosovës që me njëherë ta publikohet tekstin integral të marveshjes për targat. Nëse është e vërtet që qeveria ka pranuar ta trajtojnë dry sheverion nga pjesa tjetër e Kosovës, kjo për ne është krejtësisht e papranueshme dhe dënueshme, karakteri unitari shtetit nuk mund të preket. Haradine ka kërkuar që të thirët edhe një seans për të sharuar në detaje kjo marveshje. Ragim ka pasur edhe nga OVL u qëkës. Fatën Klinaku ka thënë se në marveshje nuk ka par as Republik, as teritor, por vetën palet Beogradi e Prishtina. Këso marveshje janë bërë edhe më herët, por zgjidhjet e problemit nuk ka pasur.